Na ka shteti kërkojmë dritë, ujë, rrugë. S'po i kërkojmë hajde na po na armë. Dhe vërejtjet mëdhoja, vërejtjet e mëdhoja i kina ke bujqësia në gjithë anë. Pse? Asnjë gjo s'vje e kontrollume, as farë, as pleh, as i lloj gjoje, as herbicidet. E ça ndodh pastaj? Nuk prodho. Plenat i ke pa lënë të parë, zhavorr të bardhë. E hudh këtë vit, kur plugojsh tokën del i bardhë. Se qeveria për ne na duhet. Ju ka... Dhe rregullator është shteti për këta punë, jo populli. Ju ka ndodhur kjo? Ju ka ndodhur këtu personale? Për vite. Hajde shkojmë marrim thesin e plehnit atje e prodhojmë. Baj hudhi ujë me gjymë, po u shkri, se është zhavorr i pudras. I hik aja pudrimi e në zhavorr e ke. Të shi... Ti pret nga plehu ti, që të të mbi bima ti. Po çfarë? Unë po tham edhe farën. Nuk e ti ke atë asmi farë, sa fuqia mbirëse. Se si mbas fuqisë mbirëse, përcaktohet në kilje farës. Po, çmimi. Nëse fara nuk është 90, mbi 90% do të shtoj shtilet me plotësu bimën. Po ta s'kina as, as i lloj etikete, as i lloj gjoje. As t'jep garanci. A është i skadum, çfarë viti është, kur mbaron skadenca, na s'i kina asnjë nda. Çdo gjë derr më thes. Pra, bujqësia në mjerim. Dhe nuk e di, po shtet në botë pa bujqësi, s'ka ku të shkoj. Bujqësia e lonë. Ju ku i çoni për ta shitur? Po për ne ka ngel derr, pra se s'kina ku e shesim, mjellim veç për vete. Vetëm për vete? Po, vitet e para të demokracisë, të s'kishe ka mu fut. I kishe që të gjitha, me perime, me gjithë gjonat. U ngarkoshin 2-3 maqina të shku të boka 2-3 rrugë ti çu ke tregu në Tiranë, ke treni, me shumicë. Po sot? S'ke ku e ça sot. Nuk ka bërë pika grumbullimi? Jo. Po ne kemi dëgjuar janë bërë me qindra pika grumbullimi nga IPARD-i. Jo. Me fondet e IPARD-it. Jo, ke ne s'ka. Po ne është larg. Ke ne nuk ka. Ne s'do t'i çojmë Lushnje. Ka bërë Veliaj një treg ande, nga zona ande. Ajo treg kot, për ne. Për ju është kot, ha? Kot. Po ne kot, ku ditë tjetë e komunë. Ure, ta ketë komunat vetën. Uluni. Komunat gjejnë pikën e mesit për gjithë zonë që i mulë. E kuptoj. Dhe e di që e prodhoj, po nuk kam për të vujt për ta tregtu. E çoj ke pika. E kuptoj. Çmimet të jenë të barabarta. Po jo, sa t'i dojë atij grumulluesit. Halli madh është për. Po. Halli madh. Se dhe atje ka ngarshëtësia. Se peshohet malli merret leku, ai thot kur shitet malli. Po atje e di ai sa e ka shit mallin, nuk e di prodhuesi fshatari. Nga ta kapësh hallet e fshatit, nga t'i kapësh. Pastaj.